Do doja fillimisht në një koment të parë nga të tre, e më pas dalim në diskutim. Hila, është ky një moment i keq për Kosovën politikisht përballë Serbisë? Jo, mendoj që keq e ka Vučić në këtë moment, sepse ai i ka ndodhur vrasja e tre vetave, është një thyrje e madhe në psikologjinë serbe që ish qymërtarët e dikurshëm, ish druvarët e dikurshëm, ndahen me rezultatin 3-1, më vjen keq që po e shpresë një ndeshje futbolli, po i tillë është, do më thënë, policia e Kosovës ka reaguar dhe ka marrë një fitore në teren, kështu që ky është përveç kësaj, përveç anës luftarake, është edhe ana tjetër që Vučić, pambarësisht se në, le të themi, në teatrin europian është një lloj nacionalisti, në teatrin serb ai është një njeri i cili mbahet si pëllumb i paqes. Dhe kjo e godet shumë, sidomos përballë nacionalistëve, të cilët do ta godasim padyshim për këtë humbje të tij. Unë nuk mendoj që është një moment i keq për shqiptarët, është një moment i mirë për shqiptarët. Sidomos kur ngjarja është zhvilluar nën projektorët e Ulexit dhe të KFOR-it që kanë parë armatosjen e këtyre personave, që kanë qenë të stërvitur, që kanë sulmuar policinë, kanë futur në kurth policinë kosovare, dhe pastaj kanë marrë kundërpërgjigjen që do ta merrin në çdo vend europian. Diçka që më